Over. Faleminderit, faleminderit në kryetar. Unë e kumë para po dy pytje për kryeministrin e Kosovës. Pytja parë ka të bëj, a është ndërmarrë ndonjë veprim konkret nga qeveria juaj për zhvillimin ekonomik dhe për hapjen e vendeve të reja të punës, gjë e cila do të ndërpriste sa do pak këtë shpengulje të qytetarëve nga vendi jon. Edhe pytja dytë është, në seancën e kuvendit të Kosovës, të datës 2 shkurt 2015, është miratuar rezoluta për pengimin e migrimit legal të qytetarëve të Kosovës. Ku njëra nga pikat të kësaj rezolute ka qenë edhe krijimi i fondeve për pengimin e migrimit legal. Pyetja për kryeministin është, a është kriju fondi për pengimin e migrimit legal? Sa është ndarë nga fondi dhe kur do të fillon të implementohet jetën e përditshme? Faleminderit. Zoti kryeministër, e keni fjalën. Faleminderit deputet Muaremi. Sa i përket pyetjes dytë lidhur me formimin e fondit, ne nuk kemi themeluar fond, sepse fondi i tillë do të themelohet këtu në kuvend, për arsye se kuvendi do të vendosë lidhur me plotësimin dhe ndryshimin e buxhetit. Nuk e kemi iniciuar akoma çështjen e këtij fondi, ndërkaq sa i përket veprimeve konkrete që qeveria po i ndërmerr për zhvillimin ekonomik, mund të them se këto veprime mund të ndërmiren vetëm soazat të planit qeverisës, vërtet programit qeverisës cilin ne kemi aprovuar, cilin ja kemi adresuar edhe kuvendit që ta diskutojmë edhe në kuvendin e Republikës Kosovës, ndërmasat më praktike cilat ne mendojmë të ndërmarim në njërë që të hapim vendet punës dhe të nxisim sektorin privat të ekonomisë, është themelimi fondit zhvillimorë. Ne kemi themeluar një grup profesionistë në qeverinë e Republikës Kosovës e cila do të ta konceptojë themelimin e fondit zhvillimor, në cilin ne do të përfshijmë mjetën nga donatorët, i kemi disa mjete, do të përfshijmë mjetën nga Agjencioni Kosovari i Privatizimit, cilat janë të lira dhe cilat mund të orientojmë në zhvillimin ekonomik, mjete bankare cilat mund të sigurojmë që do të jenë me kushte më të lira, dhe mjetën nga qeveria e Republikës Kosovës. Jemi marrë veshë të bëjmë ndryshimin e ligjit për investimet huaja, në mënyrë që investimet e të huaja të e realizojmë përmes partneritetit strategjik dhe të sigurojmë kushte shumë atë shpejta të investimeve dhe me vendimeve të kuvendit Republikës Kosovës për shkak transparencës në këto investime. Jemi duke punuar tani në ndarjen e subvencioneve, të granteve për bujqësi, në mënyrë që ta nxisim dhe ta stimulojmë sektorin e bujqësisë. Është biseduar me Bankën Evropiane për zhvillim, për kredit butat kësaj banke, veçmas për mbështetjen e bizniseve të grave dhe bizniseve të rive. Një marrëveshje është bërë për bizniset grave me TEB-in, ndërmjet Bankës Evropiane për zhvillim dhe TEB-it, dhe po ashtu do të punojmë në ndryshimin e disa politikave fiskale, në mënyrë që të sigurojmë që firmat cilat themelohen, rishtas të lirohen në vitet e para nga tatimin fitim përkatësisht tatimin të ardhurat korporatave, varsisht nga shuma e investimeve dhe varsisht nga vendet e punës cilat hapen. Mundësi tjera tani për tani nuk shofjan edhe disa masa për cilat ne ma konkretisht do t'ju njoftojmë dhe do t'i... Faleminderit, pyetje shtesë, zoti Muaremi. Po, faleminderit zoti kryeministër, plotësisht pajtohem me pyetjen e parë për krijimin e vendeve të reja të punës dhe për zhvillim ekonomik. Mirpo, derisa rezoluta ka kaluar këtë parlament me shumicë nga gjitha partitë politike, atëherë kjo është vendim i qeverisë që duhet ta marrë një vendim të ta kthejë në parlament. Unë këto dy pyetje do t'i ruaj mas 3 muaj, do t'i bëj anëherë. Faleminderit shumë. Faleminderit.